Fillojmë mbledhjen e thirrur jashtë radhe me kërkesë të kryetarit të komanduar të Bashkisë Vlorës. Ora shënon 10:21 minuta, data 29 shtator. Fillimisht lexojmë shprehjen e ligjshmërisë së ardhur nga zyra e prefektit të qarkut Vlorë. Në vijim të kërkesës suaj, numër 15114, fraksion 1, protokoll datë 22.9.2025, protokolluar me tonën me numër 893, datë 22.9.2025, si dhe në mbështetje dhe zbatim të neneve 8 dhe 16 të ligjit numër 107/2016 për prefektin e qarkut i ndryshuar, shprehemi si më poshtë. Vendimi i Këshillit Bashkiak Vlorë numër 78, datë 22.9.2025 për caktimin e zëvendëskryetarit që do të kryejë funksionet e kryetarit të Bashkisë Vlorë deri në zgjedhjen e kryetarit të ri vlerësohet i ligjshëm. Faleminderit. Atëherë, kalojmë fillimisht rendin e ditës në votim, nëse nuk kemi asnjë koment. Çfarë komenti ke, zoti Hoxha? Faleminderit, zonja kryetar, nderuar këshilltar. Zonja kryetar, ashtu siç besoj jeni njohur, ne tre kryetarët e grupeve të opozitës dhe përkatësisht zoti Gumbardhi, zoti Nika dhe unë kemi paraqitur një propozim pranë Këshillit Bashkiak për shfuqizimin e aktit të caktimit të nënkryetarit zotit Elis Halili në funksionet e kryetarit të bashkisë sipas përcaktimeve ligjore, duke parashtruar arsyetimin tonë lidhur me shkeljet ligjore të konsumuara në mbledhjen e kaluar të Këshillit Bashkiak, në të cilin ua kemi paraqitur juve. Fatkeqësisht, konstatoj se nëpërmjet shkresës 15 358 fraksion 1 të datës 25.9, nga ana juaj, e kundërfirmosur nga ana juaj, janë dhënë disa arsyetime të cilat nuk përkojnë me kërkesën që ne kemi paraqitur, pra propozimin tonë. Propozimi jonë ka të bëjë me shfuqizimin e aktit si tërësisht të pavlefshëm për shkak të shkeljeve ligjore. Ju jeni munduar këtu dhe nuk e di kush e ka hartuar këtë shkresë, nëse e keni hartuar vetë ose nëse dikush tjetër ka marrë pjesë në hartimin e kësaj shkrese, nuk e ka kuptuar thelbin e asaj se çka kemi propozuar. Propozimi jonë lidhur me shfuqizimin e zgjedhjes së zotit Halili, pra të aktit, nuk ka të bëjë me një përgjigje dhe një arsyetim që kërkojmë ne nga ju apo nga një vendimarrje personale juaja, pra shfuqizimin që ju mund të keni. Nuk e keni ju këtë tagër. Këtë tagër e ka Këshilli Bashkiak, por procedura dhe neni 105 i rregullores, unë nuk kam thënë shpesh herë, po ju me sa duket nuk doni të dëgjoni, kur them ju e kam fjalën mazhoranca, nuk e kam me ju personalisht. Ndërkohë dhe ju jeni pjesë e mazhorancës, nuk lexoni, ose nuk dini të lexoni, ose nuk doni, ose nuk kuptoni, nuk e di çfarë emri ti vë, domethënë se vajtën 2 vjet që ne përpiqemi që të vëmë në dukje problematikat në zbatim të ligjit dhe të rregullores dhe ju vazhdoni në të gjitha mënyrat dhe në të gjitha format, sa herë ju jepet mundësia ta shkelni dhe rregulloren dhe ligjin. Dhe unë tani për t'ua cituar edhe për korrektësitë kolegëve që na dëgjojnë, dua t'ju them, me nderuar zot kryetares, që propozimi jonë është i mbështetur në nenin 105 të rregullores, në të cilin thuhet se një grup politik këshilltarësh ka të drejtë i propozojë Këshillit Bashkiak shfuqizimin e një akti. Dhe ju keni thënë që nuk jeni ju. Unë e di që nuk jeni ju, s'kam nevojë të ma thoni ju nëpërmjet kësaj shkrese, jeni lodhur shumë ju ose ndihmësit tuaj në Këshillin Bashkiak për të hartuar këtë shkresë. Dhe po ju rikujtoj që në nenin 4, në pikën 4 të nenin 105 thuhet, propozimi kur nuk paraqitet nga kryetari i bashkisë, i përcillet kryetarit të bashkisë nëpërmjet kryetarit të këshillit. Pra ju këtë propozim që ne kemi bërë duhet t'ia përcillni kryetarit të bashkisë ose të komanduarit që ju keni zgjedhur aktualisht. Ai duhet të shprehë lidhur me efektet financiare ose juridike dhe më pas duhet vinte në këtë këshill si propozim i grupeve të opozitës për t'u votuar. Pastaj është çështje tjetër votimi. A miratohet, a nuk miratohet, është një tjetër efekt, po themi, procedural. Kështu që unë nuk e kuptoj ju pse keni marrë këtë iniciativë personale, sepse unë shikoj firmën tuaj, unë nuk e di kush e ka hartuar, mund ta ketë hartuar edhe sekretari i këshillit, po them, jeni përpjekur me disa artifica për të dhënë disa shpjegime që nuk u takojnë. Dhe duke bërë dhe analizë juridike, që është kjo metodë dhe ajo metodë. Ju, zonja kryetare, jeni mandatuar në këtë pozicion për të zbatuar rregulloren. Nëse ju nuk e zbatoni rregulloren dhe në këto gjëra që janë minimale, por që faktikisht prodhojnë efekte shumë të mëdha, edhe juridike, edhe financiare, unë mendoj që jeni gabim. Dhe ua citova jo më kot këto, meqense keni dhe sekretarin, është dhe jurist në profesion, ka dhe kolegë të tjerë këtu jurist në Këshillin Bashkiak, që e kuptojnë shumë drejt këtë që po ju them. Ne kemi bërë një propozim dhe ju duhet ta materializoni në akt që i paraqitet Këshillit. Këshilli më pas vendos, e miraton, propozimin e miraton ose e refuzon. Kaq, është shumë e thjeshtë, kështu që ju kërkoj miqësisht, se tani edhe kjo pjesa emisore më duket se ka kaluar, se ua kemi thënë disa herë, U propozoj që në mbledhjen e ardhshme propozimin tonë ta rishqyrtoni dhe t'i paraqisni këtij këshilli propozimin që ne kemi bërë për shfuqizimin e aktit. E rrëzon ky këshill apo e miraton është çështje tjetër. Faleminderit. Për procedurë lidhur me pikën e rendit ditës, ka dikush diçka? Jo, s'ka njeri. Faleminderit. Pro? 27 vota pro, 28 vota pro, asnjë kundër, 2, 4, 6, 7 veta nuk marrin pjesë në, në votim, miratohet. Atëherë, kryetar, dëshironi fjalën lidhur me Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Po hyj direkt në në temë. Një nga detyrat e para me të cilat jam njohur që në momentin e emërimit si nënkryetar i bashkisë ka qenë pjesa e investimeve publike. Me drejtorin e zyrës së financës, si dhe drejtoritë e tjera zyra urbanistikës, si dhe zyra e infrastrukturës, kemi qenë përpara faktit të një sërë projektesh që kanë qenë parashikuar sipas buxhetit në fuqi. Nga analiza e të gjithë zërave që kam parë, projekti i cili kemi evidentuar ka qenë rikonstruksioni i trotuareve përgjatë rrugës transballkanike. Ka qenë një projekt i parashikuar në buxhet me vlerën 126 milionë 899 486 lekë. Duke parë këtë projekt të detajuar, kemi konstatuar se ky projekt përfshinte pjesën e trajtimit sipërfaqësor përgjatë rrugës transballkanike. Domethënë parashikonte pjesën e shtresave sipërfaqësore, trotuaret dhe të tjerë elementë sipas projektit që janë detajuar. Në planet tona të punës dhe fokusi i ardhshëm është një problematikë e madhe që të gjithë ne që jemi pjesë e këtij qytetit e dimë, pjesët e kolektorëve të ujërave të bardha të qytetit. Dhe duke parë masterplanin e kanalizimit të ujërave të bardha të qytetit, ne konstatojmë bashkë me inxhinierat dhe me zyrat përkatëse, përfshirë këtu edhe drejtorinë e ujësjellës kanalizimeve, që përgjatë rrugës transballkanike janë ndërtuar kolektorët ekzistues që në ndërtimet e hershme, kolektorë të cilët me kalimin e viteve janë amortizuar, janë dëmtuar, mund të mos jenë mirëmbajtur, ka një sërë faktorësh. Dhe diskutimi i parë që kemi bërë është që ky projekt nuk mund të realizohet në këtë fazë, pasi në qoftë se bëhet në këtë fazë i bie të ndërhyhet në një fazë të mëvonshme, të ndërtohen këto kolektorë dhe kemi bërë një projekt për ta prishur prapë. Është propozuar projekti i ndërtimit të kolektorëve të ujërave të bardha dhe ky projekt konsiston në ndërtimin e kolektorit kryesor, i cili fillon që nga kanali i fushës, bëhet fjalë për ndërtimin jo më të tubave me diametra ekzistues që kanë qenë, apo qoftë edhe tombino, por konsiston në ndërtimin e kolektorëve betonarme, të cilët janë në formën e tuneleve, dhe këto kolektorë jo vetëm mund të jenë aksesush, lehtësisht të aksesueshëm për t'u pastruar, por mund të konsiderohen dhe mjete të vogla të futen ndër këto. Për mos t'u zgjatur, së bashku me një nga profesorët e Fakultetit Hidroteknikës, por edhe me një studio, një projekt që ishte i depozituar në ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimeve, por dhe që është zhvilluar më tej, është marrë dhe ne propozojmë që të jetë ky projekt që të bëhet dhe t'i paraprijë fazës së parë përpara se të bëhet pjesa finale e trajtimit të të dy anëve të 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 rrugës transballkanike. Ku konsiston ky projekt? Ky konsiston në rindërtimin e këtyre kolektorëve betonarme të kanalit të fushës dhe ne vazhdojmë përgjatë rrugës transballkanike duke ardhur tek ish. Karburant Fjordes, ku ndodhet një nga stacionet e pompimit dhe vazhdojmë deri në rrugën më problematike e cila është rruga Albano Romina. Me këtë projekt që ne prezantojmë për ta kaluar në buxhet dhe që duam ta zbatojmë, ne rindërtojmë kolektorë të rinj përgjatë gjithë Transballkanikes, që nga rruga Albano Romina deri tek ish karburant Fjordes. Kalojmë edhe rrethin dhe kthehemi në drejtim të Kanalit të Madh të Fushës. Ky është vetëm hapi i parë që ne hedhim për rregullimin e kolektorëve të ujërave të larta, sepse ky është një master plan i cili ne këtë po e konsiderojmë lotin e parë, loti loti jetik, loti që do t'i japi do t'i japi impaktin e parë të parandalimit të përmbytjeve në ato rrugë që ne i shikojmë gjithmonë. Ndërkohë, paralelisht me këtë projekt, janë dhe dy projekte të tjera të cilat ishin të parashikuara në buxhet, që është rikonstruksioni i kanalit të ujërave të larta dhe rikonstruksioni i pompave të hidrovorit. Të tre këta projekte në paketë do të kenë një efekt të menjëhershëm në parandalimin e përmbytjeve. Ky është projekti i parë, i cili ne kemi propozuar që të bëhet rialokimi i fondeve, ndërsa projekti tjetër është projekti i shkollës Marigo Posio. Rikthehem edhe një herë te pjesa e objekteve që ishin për investim, ishte rikonstruksioni i kopshtit 1 maj. Ë nga urdhro? Po, ndërtimi i ri. Atëherë, ky kopsht në analiza jonë nuk është se është përjashtuar për mos u bërë. Ky është shtyrë në një afat të mëvonshëm, që mund të jetë projekti i buxhetit të ardhshëm, për arsye sepse kemi konstatuar disa problema, disa problematika që kanë të bëjnë me gjendjen juridike të pronës, por për të thënë dhe situatën siç ka qenë realisht, nuk ka qenë i plotësuar në të gjitha detajet e tij si projekt për të qenë në kushtet e tenderimit. Dhe duke qenë përpara afatit që ne në 15 tetor duhet që këto procedura t'i mbyllim, rrezikonim që këto fonde t'i digjnim. Dhe nga Bashkia Vlorë ka pas qenë bërë një procedurë për hartimin e projekteve të tre shkollave. Procedurë e cila ka përfunduar dhe Bashkia vetë ka pasur projektet e tre shkollave, që ka qenë shkolla Marigo Posio, shkolla Katër Heronjtë dhe shkolla Ismail Qemali. Nga një vlerësim paraprak që është bërë, si dhe nga konsultimet me drejtoritë që merren me pjesën e mirëmbajtjes të shkollave, por dhe nga një vizitë që kemi bërë grup pune në bashki nëpër këto shkolla, kemi konstatuar se shkolla më problematike, por edhe ajo që ne arrim, domethënë, ka buxhetin më të vogël, arrim ta suportojmë në këtë rast, është shkolla Marigo Posio. Është një projekt rikonstruksioni, mund ta shikojmë. E cila përfshin rehabilitimin total të shkollës Marigo Posio. Përfshin që nga fasada, sistemi kapot, pjesa e dritareve, pjesa e sistemimit të oborreve, rindërtimi i fushave sportive, rindërtimi i palestrës, pjesa e sistemit të kondicionimit, sistem elektrik, shtresa të brendshme, hidrosanitare, domethënë është një projekt i detajuar, i cili me përfundimin e tij rehabiliton në total këtë shkollë dhe do të jetë funksionale për për nxënësit që janë pjesë e kësaj shkolle. Dhe zëri i tretë i cili është paraqitur në këtë projekt vendim ka të bëjë me një pagesë emergjente e një kësti është një pagesë e detyruar duke qenë se ka ardhur një urdhër përmbarimi për t'u ekzekutuar dhe rrezikojmë në bllokimin e llogarive të bashkisë. Këto janë ato çfarë Mirë. Isha dëshirë. Kryetar, faleminderit. Ë, nëse ndonjë nga stafi dëshiron fjalën për ndonjë specifik karakteristike të, apo t'jua japim fjalën këshilltarëve fillimisht në rregull. Po zoti Hoxha? Po, faleminderit zonja kryetare. Atëherë, unë kam disa pyetje. që dua t'ia kundërdrejtoj nënkryetarit të bashkisë i cili bëri prezantimin e kërkesës për devijimin e disa fondeve, të cilat në total janë rreth 4.6 milion euro, dhe që sipas shpjegimeve që zoti Halili dha këtu përpara këshillit, janë dy projekte, rikonstruksioni i shkollës Marigo Posio dhe një projekt i dytë i cili sipas nënkryetarit do të shmangi përmbytjet. Dhe deri tek pjesa që ju deklaroni që do të shmangi përmbytjet, edhe ne jemi shumë dakord që të merren masa për të shmangur përmbytjet, edhe pse kanë kaluar 27 vite që administroni këtë bashki dhe ajo vazhdon të përmbytet. Por, për të qenë korrekt nëpërmjet këtyre shifrave dhe dokumentacionit që na është paraqitur, unë për zotin Halili kam e para njëherë një pyetje konkrete meqenëse është edhe i fushës. Jo i fushës SHPK se keni punuar atje i fushës në kuptimin si inxhinier. E para njëherë si inxhinier, ku është projekti që ju sapo cituat se thatë 2-3 herë projekti, projekti është pjesë e një projekti. Ky i flasim për të të pjesës së shmangjes së përmbytjeve, këto tubacionet që me sa shikoj janë pjesa e atyre vizatimeve që ju bënit atë ditë që ne të bënim debat që do të ishit juve kryetari komanduar i bashkisë apo jo, dhe këtu po na shfaqen sot në këtë mbledhje jashtë radhe si dokumentacion teknik dhe ligjor, që në të vërtetë nuk i plotësojnë kushtet dhe unë mendoj dhe shpresoj shumë që ju kur të merrni fjalën që të jepni shpjegime të pranoni këto që unë po them, sepse këtu nuk kemi të bëjmë me një projekt i nderuar zoti Halili, këtu kemi të bëjmë me disa plansheta, të cilat nuk kanë të detajuar modalitetet se si ju do të bëni procedurën e tenderimit për të kërkuar këto fonde dhe për ta futur në procedurë prokurimi, sepse na përmendët që po i devijoni fondet nga ndërtimi i kopshtit 1 maj sepse kishte disa probleme. Ju nuk duhet të thoni kishte disa probleme, ju duhet të thoni që nuk ka një preventiv për kopshtin, nuk ka një projekt të detajuar për kopshtin dhe ju të nderuar zotrinj dhe zonja këshilltare keni votuar në buxhetin e kaluar 2.6 milion euro për ndërtimin e këtij kopshti, i cili nga bashkia Vlorë, nga stafi që ju përfaqësoni sot këtu, nuk ka pasur një preventiv dhe një projekt të detajuar për atë kopshtin. Pra, këshilltarët socialistë që kanë votuar atë buxhet, se ne fatmirësisht nuk e kemi votuar, kanë votuar që 2.6 milion euro të mbeteshin në hava, pa projekt dhe pa preventiv. Dhe ju duhet ta thoni me zë dhe fort që këta zotrinj ta kuptojnë që kur ne kundërshtojmë me fakte, nuk kundërshtojmë kot. Jo për forcë zakoni, jo se jemi të opozitës. Po ja si ndodhemi sot, që 2.6 milion euro, ju zotri sot në këtë funksion nuk keni mundësi t'i tenderoni që të ndërtohet ai kopshi, sepse këta zotrinj që ke gjetur këtu në bashki, që janë një grup të paaftësh, nuk kanë pasur një preventiv dhe një projekt të detajuar për kopshtin 1 maj. Dhe ti me të drejtë vjen sot dhe thua 2.6 milion euro, çfarë do bëjmë, do t'i djegim? Jo, kërkon t'i devijosh. Tani vim tek pjesa juaj, po që ti t'i devijosh i nderuar zoti Halili këto fondet, nuk mund të vish të bësh të njëjtën gjë që kanë bërë paraardhësit e tu, zoti Dredha dhe këta zotrinjtë e tjerë, që kanë punuar në zyrën e urbanistikës, në zyrën e projektimeve, sepse edhe këtë ti zotri nuk e ke projekt, e ke planshet. Prandaj po të them, nuk ke një projekt të detajuar, një, e dyta ke një preventiv. Kush e ka bërë këtë preventiv, zoti Halili? Ju, personalisht, shokët tuaj, jashtë bashkisë, këta punonjësit e bashkisë, kjo ka element teknik edhe ligjor. Kush e firmos këtë që është ky preventiv sëra, i nderuar? Se e ke një kovë 22 milion, 22 mijë lek atje, një kovë gërmimi. E di shumë mirë ti për çfarë po flas. 22 mijë lek, një metër kub gërmim, atje ku do të devijosh to lekët, 2.7 milion euro. Zoti Halili, unë të ftoj që që në fillim të jesh i kujdesshëm, këtu nuk ke të bësh me njerëz që nuk di nga lidhet gomari, jemi njerëz të përgjegjshëm, lexojmë, shikojmë, pyesim, edhe për ato që s'jemi të pjesë, s'është pjesë e profesionit ton, marrim informacion dhe kërkoj miqësisht që këtë projekt vendim që ke sjell, je në kohë të tërhiqesh sepse e ke pa projekt dhe pa preventiv, i nderuar. Një e para, e dyta, sa i përket ti projekt vendimit të parë. Çfarë nënkupton ti zotri kur thua këtu te ky projekt vendimi se jeni ju që e keni kërkuar këtë mbledhje dhe jeni ju që i keni hartuar këtë projekt vendime sipas rregullores dhe ligjit. Çfarë nënkupton ti me ridimensionim, rindërtim dhe ndërtim? Do të devijosh tubacionin atje, të ujërave të bardha, pjesë të projektit të depurimit atë të shkarkimit të ujërave? Çfarë nënkupton? Sepse kur thua. Ridimensionim, ndërtim dhe rindërtim, çfarë nënkupton, se nuk nuk kuptohet drejt çfarë do të bësh në një nga këto tre pika. Një e para, a i ka Bashkia Vlorë në pronësi këto asete? I ka marrë? Të kujt janë këto? Janë të bashkisë, janë të ujësjellës kanalizimeve, janë të drejtorisë së ujërave? Kush i ka këto në në pronësi? Se ti nuk mund të marrësh lekët e taksapaguesve dhe të buxhetit të Bashkisë Vlorë dhe t'i hedhësh në një objekt që nuk është në pronësinë tënde. Dhe këtu nuk ke thënë asnjë gjë. Këto projektvendime që ke sjellë këtu i nderuar, nuk tregojnë asnjë gjë. The që edhe për kopshtin atje duhet të saktësojmë një pjesë të të pronësisë dhe të dokumentacionit të pronësisë së kopshtit 1 Maj dhe shumë mirë bën. Po ke gjetur element përveç atyre që të thashë unë, që ishin ato të parat, pa preventiv, pa projekt, janë miratuar 2,6 milionë euro. Në qoftë se ke gjetur elementë të tjerë që bëjnë përbëjnë shkelje, shumë mirë ke bërë dhe të inkurajoj për të. Vazhdo atje ku ka shkelje të vësh veton që mos të bëhen, mos të devijohen, mos të shkojnë lekët dëm, edhe të vazhdojnë procedurat që më pas pasaja shfaqen ato procedurat penale edhe gjyqësore. Por unë dua një përgjigje për të gjitha këto. Pra, çfarë do të thuash ti me ridimensionim, ndërtim, rindërtim? A janë në pronësi këto asete të Bashkisë Vlorë ku ti do të devijosh 2.7 milionë euro? Dhe ku e ke zotëri i nderuar për shkak edhe të profesionit, ta ripërmend përsëri, ku e ke projektin e detajuar të këtyre 2.7 milionë eurove që ne si këshilltar të themi por zotëri, ti ke ardhur me një ide shumë të drejtë për të shmangur përmbytjet dhe do ta japim votën. T'i devijojmë këto fonde nga ku janë miratuar nga projekt buxheti i vitit që po lëmë pas, të shkojnë këtu dhe mos të digjen ashtu siç thatë juve deri në datën 15. Po jo me plansheta këtu, zoti Halili, se ne të thashë dhe një herë, jemi njerëz të përgjegjshëm, nuk japim vota kot, dhe kemi dhe përgjegjësi ne këtu. Secili prej nesh që jep votën, ka përgjegjësi. Një e para dhe për të ta ilustruar këtë, që ç'do të thotë projekt, e keni bërë ju vetë, jo se po e bëj unë, ja ku e ke preventivin këtu, të paraqitur për shkollën Marigo Posio, të detajuar nga studioja përkatëse, me firmë, me vulë, dhe projektin e ke të detajuar, me firmë dhe me vulë, dhe shumë mirë, s'kam asnjë gjë kundër këtij projekti dhe rikonstruksionit të shkollës. Janë me dhjetra shkolla, ndofta nuk është kjo e para që duhet bërë, ka kopshte çerdhe që pikojnë edhe që janë fëmijët, ka dhe banja përjashta, bile, që dalin fëmijët e vegjël për të shkuar në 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 tualet. Duhen vendos prioritet, jam dakord, hajde diskutojmë në projektin në në projekt buxhetin e ardhshëm. Këtë e ke, okay, këtë tjetrën, i nderuar, më vjen shumë keq dhe pres një përgjigje nga ana juaj. Kam dhe një pyetje që është teknike kjo. Shikoj këtu këtë preventivin e shkollës Marigo Posio dhe ky zotëria Bexhet Dedja që duhet të jetë kam përshtypjen projektuesi, thotë që këtë e ka dërguar në datën 25.9.2025. 2025, po. Ne sot jemi data 29, në datën në datën 25.9.2025, thotë ky zotëria që e ka kundërfirmosur me firmë elektronike. Kush ja ka kërkuar ti në këtë datë, sepse jemi dhe në hartimin e projektvendimeve. Pra ju keni komunikim të drejtpërdrejtë me këtë që ky të sjelli preventivin në këtë datë, sepse na duhet që të devijojmë këto fondet që të fillojmë procedurën e prokurimit, që pastaj këto 4.6 milionë euro t'i grabisim nëpërmjet firmave që paracaktohen për të fituar këto tendera. Unë këtë e kam Po bën shumë pyetje zoti Hoxha, kam frikë se i mbash mend as vet, kështu që po mundet mi lësh hap pas hapi të t'i përgjigjem. Ore ti mbaj shënim, o ke stafo. Edhe edhe aludimet me vjedhje, me historira. Po çka ke ti je i ri, ti si je? Po po se mërzitet. Nuk, po nuk mërzitem, për çfarë mërzitem? Po mos ndëry kur unë ndëryva kur fole ti zotri. Po, mi më lite të shpjegoj të të qartësoj. Mbaj shënim zotri, siç mbajta unë kur folët juve, mbajta shënim, mbaj shënim, mësohu, s'ka asgjë të keqe këtu. Edhe këta që na dëgjojnë, ta marrin, ta marrin përgjigjen në kohën e duhur dhe ta vlerësojnë pyetjen që bën ti me përgjigjen që do. Jo, do t'i marrësh me radhë siç t'i mora unë zotri, të thashë të dëgjova, okay. Ke sjell projektvendimin, mbajta shënim nga ato që thatë. Përveç çka kisha nxjerrë në konkluzionet e mia personale dhe po ju drejtoj pyetje, mbaj shënim i nderuar, mos u shqetëso, mos u acaro. S'ka këtu jemi, këtu jemi për të ndihmuar qytetarët, ne s'jemi për të debatuar me njëri tjetrin. Po humbe qetësinë ti që ditën e parë, imagjino çfarë do ndodhi në ditën të vazhdim. Atëherë zoti Hoxha nëse përfunduat. Ja ta mbaroj se e ka. Po më ndërhyri, unë nuk ndërhyra kur foli ai. Ju duhet t'i tërhiqni vërejtje atij, jo mua, unë isha në të drejtën time. Po jo nuk mbarova, ja. Tani përveç kësaja, për këto elementët që ne i shikojmë kështu, ta mbaroj, o zonja kryetar, ta mbaroj se. Tani tani përveç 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 këtij ja shiko ka merak që flas shumë. S'ka problem. S'ka problem, nuk ka problem. Ë në 25 i 9 pra e ka firmos ky zotria, tani rishtazi ka sjellë këtë preventivi, kush ja ka kërkuar pse pse doli ky që ta sillte sot në datë 25 i 9 këtë? Sepse do devijoheshin këto fonde, kërkua që ta sillte, sepse në të njëjtën kohë ky kur ka fituar projektin projektin për të bërë projektin e shkollës Marigo Posio është data 10 i 6 2025, pra në qershor. Zoti Halili, unë ju kërkoj për këto disa sqarime dhe ju thashë ato konstatimet e mia, shumë faleminderit, u kërkoj ndjesë nëse u zgjata edhe këtyre që u mërzitën, pak uthull në darkë është mirë për të gjithë sepse çliron energjitë negative që mund të jenë krijuar në këto kohë të vështira për Partinë Socialiste. Faleminderit. Atëherë, po zoti është atëherë zoti Aliaj, zonja Begaj, po do t'ia jap unë fjalën, po pak më vonë. Përshëndetje të gjithëve. Zoti Nika e drejtoj unë seancën, nuk e drejtoni ju. Kur ta Kisha juve, do e udhëhiqni ju. Po, të lutem fjala për zotin Aliaj. Kisha kisha një pyetje për nënkryetarin. Në këtë projektin që sapo do miratojmë, desha të dija, është i përfshirë kanali i ujërave të larta që përshkon gjithë lagjen 15 Tetori, që fillon nga baseni mbi spital dhe përfundon mbi bashki. Është i përfshirë në këtë projekt apo është projekt tjetër? Faleminderit. Mirë, zoti Aliaj, faleminderit, zonja Begaj. Përshëndetje, nderuar zonja kryetare, nderuar këshilltar. Uh, si fillim dua t'i uroj kryetarit uh, suksese në postin e ri, në këtë situatë kaotike që është qyteti nga ana inxhinierike, besoj se askush më mirë se sa një inxhinier do t'i jepte zgjidhje dhe uroj vërtet që të ketë sukses në punën e tij. Tani Unë nuk jam eksperte, nuk jam as inxhiniere, ë nuk më interesojnë as projektet, asnjë gjë nga ato të cilat u parashtruan më përpara, përveç faktit që nuk dua ta shikoj qytetin të përmbytur. Jemi mësuar që punët bëhen nga dy herë. Lidhur me këtë projekt vendimin, ë Kub Vlorë, patjetër që mendoj se do të ishte më e mira që si fillim të rregulloheshin një herë ato zorrët e barkut poshtë rrugëve, se sa të hapen, të mbyllen, të hapen prapë e të mbyllen prapë. Uh, ajo që më shqetëson mua është që nuk ekzistonte më përpara ky problem, këta ekspertët që punojnë në bashki nuk e kishin menduar më përpara që kjo gjë ishte e nevojshme. Kam përshtypjen që në bashki punojnë inxhinierë në stafin e bashkisë. Duhet vinte patjetër një kryetar me posti me me profesion inxhinier për ta zbuluar këtë gjë. E para. Dhe me këtë gjë dua të them që ndoshta ata që nuk bëjnë punë, gjejnë vendin e duhur. Mos Nuk e di. Po. Mos vazhdojnë të paguhen nga nga taksat tona. Tjetra, rikonstruktimi i shkollës Marigo Posio. Po a është koha e duhur për për rikonstruktim? Po. Tani fillon shkolla. Ku do shkojnë këta nxënësit? Është shumë e rëndësishme të mendojmë që kjo shkollë ka një numër të konsiderueshëm nxënësish që do të vazhdojnë të ndjekin studimet aty. Dhe më duket kohë e papërshtatshme për rikonstruktimin e kësaj shkolle. Dhe e treta, me këto fonde që u hoqën nga nga që pakësohen nga investimet në programet e mëparshme. Kur do zvendësohen këto? Se jam e sigurt që rikonstruksioni i shkollës 1 Maj, mobilimi i shkollës Avni Rustemi, konstruksioni i trotuareve e tjera, edhe këto janë shumë të rëndësishme. Kur do të zvendësohen këto? Faleminderit. Faleminderit e nderuar zonja Begaj, po zoti Xhyeri? Kryetare, po kryetari tha, unë s'i mbaj mend dy pyetje, tani ti po bën 68. Ai tha vetë, e Jo, jo, i mbaj mend, tani i kam, i kam fut gjitha në mendje, kështu që vetëm pyesim, po je në rregull, mos e vrim. Po. Daut, nuk e di kur do marri do marri formë ky projekti që ne kemi për për audion e kam fjalën. Se ngelëm si këngëtar dasmash, me thënë drejtën, kemi 3 vjet e kemi përcaktuar dhe në buxhetin e Këshillit Bashkiak, se kur do marri fund kjo, domethënë edhe bashki më të vogla se ne audion e kanë shumë në rregull, jo me mikrofon kështu. Ndoshta, po, e lëm vetë. Tani e para një herë me ça kuptojmë. Iku audio, më brigastire. Me ça kuptojmë, s'kërkemi një modifikim të buxhetit. Tani, minimumi, e kam me këshilltarët, e majtë që ngrenë dorën në allçi edhe në beton. Minimumi duhet të kërkojnë falje. Na fal, paskemi bërë një gabim në planifikim, në buxhet. Duhet të kërkojnë falje minimumi. Kjo e para. E dyta, tani nuk e di kujt duhet t'i drejtohem për pyetjen, domethënë kryetarit apo ndonjë inxhinieri teknik. A merr fund saga dhe Edda skandinave dhe irlandeze marr shkas citoj nga leksioni i profesores e përmbytjeve me këtë projekt. Pra, projekt, ky projekt që është planifikuar dhe na ka ardhur si projektvendim. Ky jep zgjidhje një herë e mirë çështjeve të përmbytjeve apo ka nevojë për projekte shtesë? Nëse ka nevojë për projekte shtesë, bashkia a ka fonde për këto dy apo tre projekte të tjera që i vijnë në ndihmë këtij projekti? Pra si do e zgjidhi çështjen e fondeve? Ka fonde apo s'ka fonde? Nëse s'ka fonde, si do i gjejë fondet? E, e fundit, nëse ka nevojë, jemi gjithmonë tek varianti që ka nevojë për projekte shtesë. Kjo është vetëm një pjesë e zgjidhjes. Atëherë, mos bën vaki të lihet në harresë, nuk zgjidhen ato dy projektet e tjera shtesë që të kompletojmë projektin final për t'i dhënë zgjidhje një herë e mirë problematikës, se çfarë bëjmë? Domethënë, bëjmë një qethje gjysëm edhe lëmë gjysmën tjetër pa u qethur edhe në fund fare prapë shëmtuar dalim. Faleminderit. Mirë, zoti Xhyeri, ju falenderoj, po zonja Allushi? Faleminderit zonja kryetare, të nderuar kolegë këshilltarë. Unë dua të parashtroj një pyetje, njëkohësisht një kërkesë edhe nga ana e banorëve të rajonit numër 4. Lidhur me kanalin e Naumkës, një kanal i cili për dhjetëra vite paraqet një problem shumë të madh për banorët e zonës atje, një problem gjithëvjetor jo vetëm në stinën e verës. Është menduar ndonjë gjë lidhur edhe me këtë projekt që ne po na parashtrojë ditën e sotme, një ndërhyrje në kanalin e Naumkës për shkak të problematikave të jashtëzakonshme që e ka në zonën përreth, sepse në fakt është një problem që besoj Kolegët këshilltarë e dinë, nëse nuk ndonjëkush prej jush ende nuk e ka parë si zonë, unë e ftoj që të shkojë dhe ta shohë se si është kjo zonë dhe në mënyra në cilën banorët jetojnë atje. Gjithashtu do doja edhe të bëja një falënderim lidhur me rikonstruksionin dhe ndërhyrjen që do të bëhet në shkollën Marigo Pozio. Është një kërkesë prej disa vitesh e banorëve që jetojnë rreth asaj shkolle, por njëkohësisht e prindërve të nxënësve që studiojnë aty për të ndërhyrë dhe për të marrë masa dhe sigurisht ky është një moment shumë i rëndësishëm dhe faleminderit që po ndërhyni në rikonstruksionin e kësaj shkolle. Faleminderit. Faleminderit zonja Allushi, po zonja Bezhani? Faleminderit e nderuar kryetare. Tani unë i dëgjova dhe diskutimet e kolegëve dhe diskutimin që bëri zoti Hoxha unë e mbështes plotësisht dhe pyetjet që ai i drejton zotit kryetar të bashkisë të komanduar qëndrojnë dhe duan një përgjigje sepse edhe ne si pjesë e pozitës në kuadër të realizimit të atyre punëve të mira për shkak të problematikave të paraqitura në qytetin tonë, jemi të interesuar që këto punë të mira të realizohen. Në fakt ato pyetje që kishte zoti Hoxha lidhur me pronësinë e nëse bashkia e ka pronësinë në zonën ku të ndërtohet kolektori dhe një pyetje tjetër përsëri e bëri zoti Hoxha që meqenëse investimet madhore Prokurimet e tyre kanë një afat në bazë të udhëzimeve të Ministrisë së Financave deri në datën 15 tetor, a Drejtoria e Financës dhe Sektori i Prokurimeve e garantojnë që ta realizojnë këtë proces, këtë procedurë të prokurimeve për të realizuar më pas investimet që do të kryhen, sepse në fakt buxheti është një planifikim dhe Planifikimi jo gjithmonë mund të dali dhe të realizohet ashtu siç planifikohet, sepse na dalin dhe emergjenca. Qëndron edhe fakti që në bashki pavarësisht mund të kenë patur projekte të realizuara ose të realizuara me jo korrektesë, por jemi në kuadrin e asaj që ne gjithmonë kemi bërë vërejtje tek administrata e bashkisë që duhet të punojnë, duhet të angazhoheshin më me forcë dhe me korrektësi për të realizuar gjitha ato projekte dhe planifikime që kanë bërë. Mbase jo 100%, Por unë do të këshilloja edhe për pjesën tjetër për vitin që vjen, që përpara se të bëhet një planifikim i buxhetit, qoftë për shpërndarjen e fondeve administrative apo për shpërndarjen për investime, unë do t'i ftoja edhe kolegët e opozitës. Sepse zoti Nika, më fal që po ta them, po në kuadër të gjithë atyre prezantimeve që ju e keni bërë lidhur me planifikimin e buxhetit, unë do të doja që angazhimin të gjithë ta kishim përpara se të bëhet buxheti. Jo vetëm në momentin kur jemi për të miratuar një buxhet të cilin e ka hartuar administrata e bashkisë. Do të doja shumë angazhimin e të gjithëve, meqenëse të gjithë pretendojmë që jemi njerëz seriozë, kërkojmë të bëhen punë të mira në Bashkinë e Vlorës, do të doja që idetë dhe mendimet që kemi t'ia themi administratës përpara se ajo të hartojë buxhetin e vitit pasardhës. Duke u nisur gjithmonë nga prioritetet, nga ato gjëra të rëndësishme që qyteti ka nevojë për t'u realizuar. Duke patur parasysh edhe eksperiencën e një viti të mëparshëm, të pasuksesshëm, ose eksperiencën edhe të viteve të tjera ku ka qenë e rëndësishme dhe ka qenë imediate për t'u realizuar disa gjëra dhe disa investime në Bashkinë e Vlorës, të cilat janë në shërbim vetëm të qytetarëve. Ju faleminderit. Faleminderit i nderuar, po zoti Nika. Atëherë që t'i kthehemi dhe buxhetit të vitit 2025, më duke marrë shkas edhe nga fjala e kryetares së komisionit, unë dua t'u kujtoj që jo më larg se mesi i nëntorit, unë kam bërë 21 amendamente me shkrim ose rialokim fondesh për buxhetin e vitit 2025, sistemime të ndryshme për ta bërë buxhetin më atraktiv edhe ta çuar në ritmin e duhur. Një nga këto propozime që u kam bërë ka qenë edhe heqja e këtij kopshti, edhe rruga transballkanike trotuare, që i kam kërkuar, pasi nuk i pashë të domosdoshme dhe është luks për sa i përket asaj pjese. Diskutimet pak a shumë i keni parë dhe i mbani mend shumë mirë. Kështu që unë nuk ka nevojë të vete të rri me bashkinë. Në komision ne i kemi çuar ato dhe ka qenë, mos harrojmë, mbledhje e komisionit për buxhetin 2025 ka zgjatur rreth 5 orë, 6 orë. Dhe gjatë asaj mbledhje çdo gjë është miratuar me arrogancë nga pjesë e komisionit po qoftë edhe në Këshillin Bashkiak duke marrë mos marrë parasysh asgjë. Qoftë pjesa e paketës fiskale, qoftë rialokimin e fondeve të ndryshme, qoftë edhe projektet që janë në fjalë. Tani, për sa i përket pjesës se unë e dëgjova me shumë vëmendje kryetarin e bashkisë, të komanduarin, unë kam dëgjuar me vëmendje që tha që kopshti nuk bëhet sepse ka dhe probleme ligjore dhe ka pasur problematika të ndryshme në projekt. Atëherë, Ose neve informacioni që na është dhënë nuk është i saktë, ose është i manipuluar, ose nuk e di ça ndodh, sepse këto problematika nuk na janë dhënë në kohën e duhur dhe unë dua t'i bëj një pyetje kryetarit të bashkisë, a mban përgjegjësi dikush për këtë keqinformim që i bëhet një ekzekutivi siç është Këshilli Bashkiak? Sepse ne nuk kemi ditur këto gjëra dhe këto dalin për herë të parë, megjithatë ne do thellohemi në ditët në vijim për sa i përket këtij projekti. Për sa i përket pyetjeve i ka shteruar gjithë zoti Hoxha, unë kisha vetëm 2-3 pyetje. E para njëherë, a janë në pronësi të bashkisë këto kanale të cilat do investohen këto fonde? E dyta, unë besoj që është i pakompletuar pjesa e kanalizimeve, ne jemi pro për qytetin e Vlorës, jemi pro zhvillimit, jemi pro çdo gjëje, por me sa po shikoj po ecim në të njëjtin ritëm që ishim dhe para dy vitesh dhe para një viti. Dhe ju ftoj këshilltarët e majtë të mos bëjnë të njëjtat gabime të cilat ja u kemi përsëritur gjatë këtyre dy viteve. Për të ndihmuar dikë që vjen në detyrë, merrni vendime të gabuara duke mos i çuar në vendin e duhur. Ju mund ta ndihmoni këdo duke i vënë të metat dhe duke e kundërshtuar për t'i bërë gjërat më mirë. Nuk e ndihmoni duke i miratuar pa parë, pa lexuar, pa i gjykuar edhe pa i monitoruar gjërat ashtu siç janë. Faleminderit. Faleminderit zoti Nika, po zoti Elezi. Faleminderit zonja kryetare, i nderuar zoti Halili, së pari dëshiroj t'ju uroj suksese në këtë periudhë dhe për misionin që keni marrë përsipër për të çuar përpara punët e bashkisë. Uroj suksese. Duke qenë se jemi tek një mbledhje jashtë radhe për alokim fondesh, më më bie në sy fakti i interesimit të menjëhershëm nga ana juaj për përmbytjet në Vlorë. Në fakt ne këshilltarët e opozitës çdo vit prej vitesh, edhe në këtë këshill, po të gjithë këshilltarët pothuajse prej shumë vitesh kanë atakuar administratën e bashkisë për përmbytjet, të cilat pothuajse janë bërë rutinë e përditshme pas çdo shiu që bie në Vlorë, në Behar. Në dimër po e po. Duke qenë se jemi tek fakti i mosdjegjes së fondeve, është gjë është në interes të qytetarëve dhe ne jemi këtu për interesin publik të qytetarëve, mosdjegja e fondeve dhe shmangia e marrja e masave të menjëhershme për shmangien e përmbytjeve. Natyrisht që ne si këshilltarë jemi pro zhvillimit, projekteve zhvillimore dhe natyrisht që një projekt i cili është për të mirën e qytetarëve, sigurisht që do ketë mbështetjen e këshilltarëve jo vetëm Partisë Demokratike, por të gjithë këshilltarëve të opozitës, paktën në gjykimin tim. Duke qenë se jemi te kanalizimet, i nderuar zoti kryetar në detyrë, dua t'ju kujtoj se në këtë këshill kam ngritur disa herë interesimin e disa qytetarëve, shqetësimin e qytetarëve për pastrimin e kanalit të Alba Shus. Është një kanal që sipas qytetarëve ka prej shumë vitesh që nuk janë marrë masa pastrimin e tyre. Do t'ju lutesha i nderuar që krahas këtyre punimeve që ju keni menduar për kanalizimin, të interesoheni edhe për këtë shqetësim që kanë qytetarët e, që banojnë tek lagja Kushtrim, po e ke parasysh. Po. Faleminderit gjithë të mirë. Faleminderit i nderuar zoti Elezi, po zoti Belaj. Një, një. Faleminderit zonja kryetare. Edhe unë doja ta filloja një me një urim për kryetarin e ri, punë të mbarë. Ë Unë kisha ja dy pyetje për të bërë t'i drejtohesha zyrës së urbanistikës, kush kush është përfaqësuesi i zyrës së urbanistikës sot këtu në mbledhje. Në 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 buxhetin e vitit 2026 ishin parashikuar dy investime në njësinë administrative Orikum, rruga Jul Cezari dhe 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 një kënd sportiv në shkollën nëntëvjeçare. Doja të dija sepse po mbaron po mbaron viti, jemi në tetor dhe 3 muaj janë në çfarë pike janë këto dy janë këto dy investime që janë parashikuar për për në Orikum. E para dhe e dyta, në njësinë administrative Orikum ka ka pak kohë që ka filluar riveshja e, e fasadës, pallateve të fasadës dhe ka filluar keq, ka filluar na kanë ngelur një 4-5 pallate që janë po në fasadë, po nuk janë në qendër. Kush kush e bën përzgjedhjen e, e, e fillimit të këtyre punimeve, nga ku fillon? Se unë bashkisë nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, por besoj se një një bashkëpunim me bashkinë e kanë ata për sepse kanë ngelur një 2-3 pallate që janë nga më të vjetrit edhe janë në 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 në, në bulevard. Erdhi erdhi tetori dhe 3 muaj ngelen nga nga 2000 e, nuk e di që këto investimet e, në Orikum. Rruga Jul Cezari dhe këndi një kënd sportiv në shkollën nëntëvjeçare. Kush do më japi një përgjigje? Faleminderit. Faleminderit. Po zoti Arapi? Ej, përshëndetje. Pikësëpari, ne zoti Halili jemi mësuar me drejtimin e këtij këshilli vetëm me shkelje procedurash, me shkelje rregulloresh dhe për hir të vërtetës nga ana juaj mbledhjen e kaluar prisja që ta kërkonit vetë mos shkeljen e rregullores dhe të kërkonit votim të fshehtë që të shikonit dhe besimin që kishin këshilltarët socialistë ndaj jush. Por dhe ajo mbledhje si gjithë mbledhjet e tjera ashtu vazhdoi. Për hir të vërtetës edhe zoti Dredha ashtu e nisi dhe përfundimi ishte. Prandaj të sugjeroj që t'i shikosh me vëmendje këto gjëra sepse kam frikë se do përfundosh po ashtu si zoti Dredha. Se janë këta prap, kjo administratë që do të lëshoj. Sepse kapa dy gjëra nga fjala juaj. E para, te rikonstruksioni te te kopshi thatë që kishte probleme me gjendjen juridike. Do të thotë, se e kapi dhe pak dhe zoti Nika, do të thotë që kur ne kur na i kanë sjell në buxhet këto gjëra ishin parë që nuk kishte probleme me gjendjen juridike të kopshit? Së dyti, thatë që ky do të jetë loti i parë i këtij problematike për heqjen e përmbytjes nga qyteti i Vlorës? Do të thotë që do ketë disa të tjera, do të ketë dhe lote të tjera më mbrapa? Dhe ajo që kapi dhe zoti Hoxha, prandaj them që e keni filluar gabim, shikojmë që mbledhja është që në datën 23, kurse preventivi ka ardhur në datën 26 i projektit. Do të thotë që janë të koordinuara apo është thjesht rastësi kjo punë. Prandaj po them shikojini me kujdes se kryetarja është mësuar me këto shkelje rregulloresh, shkelje procedurash. Këto kishin. Faleminderit zoti Arapi. Po. Faleminderit për fjalën. I urojmë punë të mbarë kryetarit të komanduar dhe të themi dhe një gjë që herë e parë që vijmë me harta, edhe kjo është gjë e mirë. Po mos të kthehemi te pyetja për problemin për problemin juridike të kopshtit 1 Maj, sepse kam qenë vetë unë që e kam diskutuar edhe kam pyetur administratën. Ka probleme, edhe shumë këshilltarë nga ana nga ana andej kanë thënë që jo s'ka s'ka probleme, sepse banojnë në atë lagje. Dhe kjo është për të për të kuptuar që edhe në mbledhjet e tjera ne duhet të pyetemi si këshilltarë, sepse sepse prandaj jemi zgjedhur. Edhe prandaj jemi zgjedhur dhe është mbledhja e tretë që nuk ka pikë pika të ndryshme dhe ne flasim vetëm për ato ça na sillni ju. Te pikat e ndryshme edhe ty do të duhen si kryetar të dish problemet e e qytetit, meqë ke ardhur meqë meqë ke meqë ke ardhur të zgjidhësh këto probleme sepse në dy vjet nuk u bë asgjë dhe ne ne si ne si këshill, si opozitë e kemi denoncuar gjithmonë. Po gjithmonë këshilltarët e pozitës gjithmonë kanë kundërshtuar, Domethënë sikur kemi ne interesa. Unë jam i pari që dua të bëhet ai kopsht në lagjen time, po që e dija që ka probleme. Kjo ishte. Mirë. Po zoti Rokaj? Faleminderit kryetare. Përshëndetje kolegë. Lidhur lidhur me pro... Fjala për zotin Rokaj, ju lutem qetësi në sallë. Lidhur me projektvendimin që është paraqitur, vlen të përgëzohet administrata e bashkisë për këtë devijim të fondeve, për arsyet që janë thënë, për kopshtin numër 1, por Po kryetari kush është? Administrata sa ishte e bërë Po, unë e vlerësoj këtë projektvendim dhe ja, ky fond kalon në pikat më të nxehta, më problematike që ka Vlora. E para është kanalizime që unë e vlerësoj si projekt, edhe pse pak me vonesë. Projekti është është në disa lote. Ky lot, ky lot që kërkohet të miratohet sot dhe do miratohet, është nga po patjetër, patjetër se është i domosdoshëm. Është është i qartë nga nga rruga. Kur kishin fjalët ju Unë të dëgjova, të dëgjova. Gjithashtu nuk, zoti nuk ka asnjë lloj mani, nuk ka asnjë lloj manipulimi, ne e kemi parë edhe në komisione, kemi diskutuar edhe me administratën, fillon nga rruga 1 ose Albano Romina deri te kanali i hapur. Do rindërtohet, sepse bëtë pyetje dhe kryetarit, a është rindërtim apo ndërtim nga e para i gjithë këtij rrjeti. Dhe unë mendoj që kjo do jap një zgjidhje jo përfundimtare, po do jap një zgjidhje sidomos pellgut tek rruga Albano Romina dhe te tregu. Dhe unë jam pro këtij projekti. Në të njëjtën kohë dhe për shkollën jam pro projektit dhe u bëj thirrje kolegëve ta ta votojmë. Faleminderit. Faleminderit, mbaroi sesioni i pyetjeve. Kryetar, fjala për ju, për ju më pas fjala për drejtorinë e urbanistikës, kush do ta marrë fjalën nga stafi. Faleminderit. Atëherë, atëherë. Drejtori i aseteve do të thojë për pronësinë e kanaleve dhe çdo gjë, drejtori juridik do të thojë. Po, fjala për ju. Atëherë, duke duke dëgjuar, duke dëgjuar me vëmendje të gjitha të gjitha shqetësimet, po dhe problematikat e ngritura nga ju, po Po i përgjigjem hap pas hapi pa dashur të specifikoj se pyetjet e cilit prej jush ishin. Ka një, nuk duhet ta quaj politikë, po ka një vëmendje kryesore për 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 sa kohë do jemi në vazhdën e punëve të bashkisë ka një vëmendje kryesore për rehabilitimin e të gjithë kolektorëve të ujërave të larta të qytetit të Vlorës. Ka një vëmendje kryesore për rehabilitimin e kanalit të Sjavit. Është një nga kolektorët e tjerë kryesorë që fillon që nga Bishti i Kalldrëmit dhe del në Lungomare. Aktualisht përpara disa muajsh me suportin e Ministrisë së Mbrojtjes është bërë heqja e soletoneve të tyre të këtij kanali, është bërë pastrimi dhe është ka qenë një fazë fillestare. Jemi në një fazë që vëmendja e qeverisë është fokusuar te ky kanal dhe është duke u studiuar rehabilitimi total i këtij kanali me një projekt i cili mendohet të financohet nga qeveria shqiptare. Vazhdojmë me kanalin e Naumkës. Sot që flasim, pritet të kemi një suport po prapë nga Ministria e. Mbrojtjes me mjetet e tyre, duke bashkërenduar dhe me mjetet e Bashkisë Vlorë dhe mendohet në javën në vazhdim të ndërhyhet dhe në këtë kanal fillimisht me pastrimin e tij dhe për të vazhduar me pjesën e rehabilitimit përfundimtar. Në lidhje me projektin që ju kemi prezantuar në këtë rialokim fondesh, ju them me bindje që nuk janë disa skica, nuk janë disa vizatime. Ajo plansheta që shikoni është ndoshta fleta më e rëndësishme e gjithë projektit, sepse tregon gjithë rrjetin hidrik të qytetit, një rrjet hidrik që ne e kemi ditur, inxhinierat më të vjetër e kanë ditur, por nuk është ndërmarrë asnjëherë një hap konkret për t'i rikthyer, rehabilituar dhe ridimensionuar këto kanale. Ky projekt është një projekt i detajuar hidrik, ka planimetritë, ka seksionet e kanaleve në të cilat kalon dhe ky projekt është vetëm një lot i rehabilitimit total të gjithë ujërave të larta. Me anë të këtij projekti ne zgjidhim situatën e rrugës Albano Romina, rrugës së Kishës dhe për të vazhduar me ndërtimin e kanalit të madh të fushës. Hapi i ardhshëm është rruga e cila është rruga e universitetit dhe nga pika fundore e ish Vola në drejtim të Albano Rominës. Ky është loti i dytë, por nuk do të thotë sepse ne jemi duke bërë njërin lot dhe këto nuk funksionojnë pa u bërë të dyja lotet, po loti i parë është loti që ka efektin më të madh për parandalimin e përmbytjeve dhe merr pikërisht këto dy rrugë që ne thamë. Në lidhje me pjesën e projektit shkollës Mariko Posio. Shkolla Mariko Posio është hartuar një projekt i cili ka qenë një procedurë e tenderuar nga Bashkia Vlorë. Projektuesi ka dorëzuar projektet sipas afateve në momentin e kontratës që ka lidhur me Bashkinë e Vlorës. Ajo që i është kërkuar projektuesit për disa detaje teknike të caktuara që kanë të bëjnë me shtresat e fushave të sportit, që kanë të bëjnë me një specifikë në lidhje me mospërputhjen e një rakordimi të disa shtresave me sipërfaqe, si dhe duke ditur që tashmë çmimet e manualeve janë gjatë gjithë kohës në përditësim, i është kërkuar një saktësim nga zyra e urbanistikës. Dhe ajo që ju shikoni është një saktësim për këto detaje që janë detaje aq të vogla. Të lutem, Ermal, të lutem. Sepse ja është pyetur konkretisht për këto 2-3 pyetje. Po, në lidhje me këto saktësime dhe janë fare të parëndësishme për pjesën e janë të rëndësishme për detajin e zbatimit që ne mos kemi mos jemi përpara faktit me kontraktorin që do jetë nesër të bëjë punën të të kemi përplasje në lidhje me me shtresat e fushës. Zoti Hoxha, të lutem, është fjala. Ishte okay në lidhje me ato. Po, okay, në rregull, ngelen për diskutuar ato. Pjesën do t'i shikoj me vëmendje, mund m'i nxjerrësh, i diskutojmë bashkë në çdo moment. Jam i interesuar. Dhe pa dalë në pjesa e që nisa të shpjegoja. Ë bashkarisht me këto projektet, me këtë projekt që ne jemi duke futur në buxhet, ka qenë projekti i parashikuar i kolektorit të ujërave të larta dhe do jetë një projekt që është në bllok me këtë projekt. Është projekt që është në buxhet, ka kaluar me këshill dhe do të tenderohet para datës 15 tetor. Në lidhje me problematikat që ju ngrini për hartimin e projekteve që ndoshta edhe me të drejtë janë hartuar nga zyra urbanistike, po ju them me bindje ka pas probleme. Në këndvështrimin tim teknik është diçka që duhet evidentuar, por ju siguroj që në vazhdimësi këto probleme përveç disa rasteve që mund të jenë të, të parëndësishme, do jenë vëmendjen kryesore mos të ndodhin më. Gjithashtu dua ta evidentoj dhe këtë pjesë që ne sot që flasim jemi përpara faktit që kemi projekte të tenderuara. Dhe përballemi me kompanitë që i kanë fituar këto projekte për shkak të mospërputhjeve projekt me situatën në fakt. Kjo nuk është një gjë për të cilën ne jemi krenarë, madje unë mendoj që është ndër problemin kryesor të të administratës sonë, sepse është diçka që ë Zoti po po zot Zoti Nika po Okej, zoti Zot, më fal, më më, më lejo të vazhdoj, më më lejo të vazhdoj. Atëherë, mos mospërputhje nuk gjenden vetëm në projektet e Bashkisë Vlorë, po gjenden në çdo projekt që hartohet në Republikën e Shqipërisë dhe në të gjitha. Po, mirë, po marr rastin në analogji dhe në të gjitha, në të gjitha rastet, në të gjitha rastet ka pikë të parashikuar në kontratë ku autoriteti kontraktor në të gjitha rastet i evidenton këto mospërputhje dhe është procedurë ligjore këto ndryshohen, përshtaten në funksion të rritjes së cilësisë dhe përfundimit të projektit. E ngrita këtë shqetësim si një problematikë me të cilën zyra e infrastrukturës, zyra urbanistike, sigurisht bashkë dhe me pjesën tjetër të stafit me nënkryetaret, janë duke punuar dhe ne do t'i finalizojmë këto projekte. Nuk janë projekte që kanë për të ngelë për gjysmë. Shpresoj në lidhje me shqetësimin për nxënësit ku do jetë ku do sistemohen pasi të bëhet rikonstruksioni i shkollës, ka disa plane, mund të bëhet të ndahet godina në dy pjesë, të zhvillohet aktiviteti në njërën pjesë godinës, do shikohet mundësia që të kemi një zhvendosje provizore të nxënësve, kjo ngelet për t'u vlerësuar në vazhdimësi. Në lidhje edhe me një pyetje tjetër, a do të kemi ne mundësi financiare për t'i financuar këto lotet e tjera? Në analizën që kemi bërë, po, mendoj që do t'i vazhdojmë dhe nuk është, ky nuk po nis si një si një projekt pilot, ky është një projekt konkret me impakt të menjëhershëm dhe pjesët e loteve të tjera ne i kemi studiuar, i kemi analizuar, kemi parashikuar dhe kostot e tyre dhe mendoj dhe jam i sigurt që do të jenë në parashikimet e buxhetit të ardhshëm. Në lidhje me dy projektet e Orikumit, besoj para datës 15 tetor edhe ato dy projekte do tenderohen. Ka pas disa plotësime dhe për ato projekte, me thënë drejtën. Akoma jemi duke i rishikuar disa detaje të fundit, po janë projekte që do zbatohen. Kaq, Shpresoj që t'ju kem dhënë përgjigje në lidhje me. Mirë, kryetar, ju falenderoj. Atëherë jemi te pika e diskutimeve, nëse dikush ka për diskutuar diçka, po zoti Gumbardhi? Faleminderit kryetare. Suksese në punë inxhinier. Ë uroj ta keni seriozisht me këto që po bëni, pasi këtu gjithë këto projektet që neve i kemi kundërshtuar si opozitë që e tha dhe zoti Hoxha, nuk kanë pasur asnjëherë qëllim mosbërjen në funksion të qytetit të Vlorës, por këtu mbiem ndesh me me disa problematika që kur ne kundërshtojmë, siç e tha dhe zoti Novruz, vota është gati, hajt ta hedhim në votë, kanë shumicën, të kalojmë dhe ne të dalim sikur nuk duam asnjë gjë. T'i kthehemi pak fakteve pavarësisht se nuk kanë të bëjnë me ju, ju jeni pjesë e këtij qyteti në zhvillimin e e në punën ku keni qenë si inxhinier. T'ju bëj një një fakt që ta dëgjojnë dhe këshilltarët që ngrënë dorën. Punët publike në qytetin e Vlorës u pezulluan me dashje për një qëllim të caktuar të hiqnin zotin Dredha të gjithë ata bashkë që po gëzojnë sot. Kur neve këtu në këtë këshill i kemi bërë vërejtjet tona për këtë qytet. Çuditërisht me heqjen e zotit Dredha dhe ardhjen tuaj si i komanduar, të gjitha firmat që nuk varen nga bashkia, por janë nga qeveria, të gjitha filluan punë. Te Kapelja ka 3 ditë i nderuar, mbyllen të gjitha rrugët dhe ne nuk vem dot të çojmë fëmijët në shkollë, i çojmë në orën 8 e gjysmë, mund të pyesësh çdo prind që kalon në atë rrugë. Pse? Për një polic bashkiak. Kemi kërkuar këtu për gjithë kanalet dhe për mbytjet, kemi bërë dhe kallëzim penal për arsye se nuk na dha as e drejta të pyesnim pse u përmbyt Vlora. E dini ju sa lek janë harxhuar këto 6 muaj për pastrimin e kanaleve që mos të mbytet Vlora? Tregojeni një herë publikut, tregojeni një herë të gjithë qytetarëve të Vlorës, tregojeni një herë këshilltarëve sa lek janë harxhuar në Bashkia Vlorë për këto përmbytje. I tregoni një herë çfarë do bëni dhe të gjithë neve pse do votojmë kundra, pse mos na dëgjoni, pse mos t'i diskutojmë dhe të bëhet një plan për gjithë përmbytjen. Siç dhe tha dhe zoti Ilir, na kanalet gjithë siç i keni në projekt, normalisht që lekët kanë qenë dhe janë, se gjithmonë i shikojmë që janë, po lekët zhduken. Po të shikosh i nderuar dhe preventivin këtu, Një metër pllakë është 52.000 lekë. Të gjithë keni shtruar pllaka në shtëpi, unë jam dhe në fushën e ndërtimit, të më gjej një njeri nga ju këshilltarët, një metër pllakë e keni të shkruar këtu 52.000 lekë të vjetra dhe një metër pllakë banjoje 33.000 lekë të vjetra. Pra të nderuar, para se të ngrini dorën, Hajde t'i bëjmë gjërat e të ngrëmë dorën të gjithë për votat dhe për qytetin, se nuk përmbyteni juve dhe neve nuk përmbytemi. Përmbytemi të gjithë. Nuk vjen fëmijët në shkollë, janë bllokuar të gjitha rrugët. Dhe ju bëni sehir se s'flisni dot ju kuptojmë, prandaj flasim neve. Hajde t'i shikojmë gjërat të bëhet një projekt për të gjitha Këto të ujit janë mbytemi të gjithë, por mos të bëhet një kanal me këto preventiva, se u dogjën lekët shpejt e shpejt dhe ju të ngrini dorën se mezi po prisni të mbarojë mbledhja. Jo, jo, ta ngrëmë dorën të gjithë bashkë, se Vlora është e të gjithëve, zotëria ka ardhë i komanduar, do rri do iki punë e tija, zotin Ermal e hoqët mirë bëtë, por nuk është çudi kjo që po ju them që të gjithë firmat filluan punë Filluan punë tani, nuk e vini re në qytet që firmat janë nga Tirana, nuk janë të nuk janë të bashkisë. Pra, Zoti Gumbardi, të lutem të Jo e nderuar, jo, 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 se jam për qytetin tim, jam për qytetin tim, këta që vjen e ikin. Për diçka tjetër, për diçka tjetër, këto janë vjedhje, këto janë vjedhje pastër, se nuk ka njeri të blej 52000 lekë një metër pllakë. Hape të lutem, ndalo e nderuar, hape te faqja, Akuzën i përgjigjem unë. Hape te faqja 3. Atëherë zoti Gumbardi. Shikoje 52000 lekë i nder. Të lutem. Manualit të Po manualit le ta gjejë dhe këshilltarët se kanë blerë ndonjëri pllakë për shtëpi, 52000 lekë një pllakë porcelani. Ne nuk mund të dalim jashtë. Po dakord mos dilni, mos dilni jashtë. Ne flasim t'i dëgjojnë qytetarët se Vlora që është e bllokuar çdo qytetar dhe këto problematikat e mëngjesit nuk e di ke kaluar s'ke kaluar, Për një polic bashkiak bllokohen rrugët. Në qoftë se jam gabim, thoj që je gabim dhe nuk kam asnjë problem. Jo, s'je gabim te kjo pjesë. Te kjo gabim nuk je pjesë, nuk te kjo pjesë nuk je gabim. Jam i sigurt që ka ka rrugë atë shqetësim që ke ti e evidentoj dhe unë, e evidentoj dhe këshilltarët e majtë, por është diçka që hajde ta rakordojmë e ta bëjmë bashkë këtë pjesë. Po ta bëjmë bashkë po themi. Polica, ata polica janë. Ata 30 polica. Po një, Po një të kalojmë se është pika nyje e qytetit. Po një, një jeni ju. Një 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 jeni ju zoti Gumbardi. Jo, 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 jo. Dëgjo, dëgjo zoti Alia. Shyqyr, dëgjo, dëgjo edhe një herë se mos nuk mos nuk e ke dëgjo. Dëgjo edhe një herë ta mbaroj. Zoti Alia, dëgjo. Po dëgjo edhe një herë ta them, dëgjo ta them. Po, po. Po, të ngrëmë dorën të gjithë, po dëgjo edhe një herë ça thashë. T'i tregohet një herë qytetarëve... Zoti Gumbardi, faleminderit, faleminderit. Kryetare... Hajde! Gjithë mashtrusa jemi! Avash, se mi gjithë. Avash. Avash ty. Ku i po avash? Ku ty të them. Ta mbyll një fjalë kam. Ta... Atëherë. Po, zoti Alia, që ta mbyll se me ju e kishit se më pëlqen që me çdo kryetar i bën qejfin. Thashë përmbytja është për gjithë qytetarët, nuk është... Po jo. E kam gabim kur i kam bërë. Po jo, jo, da s'u kam Po unë, dëgjo, dëgjo, dakord o dakord, thoje, thoje po thoje po për këtë kopshin që po që kundërshtuam neve ngritët dorët që të gjithë. Atëherë, zoti Kumbardhi, të lutem, diskutimi nuk është i pafundëm. Jo, mo jo, Të lutem, besoj se e mbylle. Faleminderit. Po, po zoti Hoxha, po. E ndërpreu që nuk keni një Po, polic po, të mbani në derën. rregull, po, e- zoti nuk e Hoxha, ndërpreva fjala unë. për ju. Që ta O Ilir, nuk kam nevojë se shyqyr. Jo, jo, unë thash, unë thash atë që kur i kam çorë unë tortën në zoti Dredha për mos bërje, u ngrit e ti o që me vrap. E kaq. Le ta mbyllëm, le. E, e kisha për përmbytje dhe thash, thash Për përmbytjen zoti Alia, meqë më më ndërhyre dy herë, thash jemi të gjithë pro, po në radhë të parë le të thuhen sa lekë janë harxhuar për këto kanale që ne e kemi kërkuar të bëhet një projekt i saktë, mos të bëhen ndërhyrje dhe jemi të gjithë pro. Të të po them. Kumbardhi, fjala për zotin Hoxha, të lutem. Dale pak aty. Unë e ndëgjova me kujdes nënkryetarin e bashkisë lidhur me pyetjet të cilat i parashtrova, po i rikthem dhe një herë me shpresën që mund të marr një përgjigje definitive për të bërë të mundur që edhe unë ta jap votën time pro këtij projektvendimi. Në të kundërt, po e deklaroj që do votoj kundër këtij projektvendimi sepse Jam i paqartë nga ana teknike dhe ligjore për devijimin e këtyre fondeve. Siç i përmenda zotit Halili dhe preventivin dhe projektin e shkollës Marigo Bosio, me gjithë disa pasaktësi që mund të ketë dhe që zoti Halili pretendon që i kanë kanë pasur komunikim me projektuesin dhe janë saktësuar, ky është ok nga ana teknike dhe ligjore, të paktën si na paraqitet ne. Pra ka një projekt të detajuar, ka dhe një preventiv të miratuar volumesh lidhur me punën që do të kryhet, dhe normalisht vlerën të cilën kërkoni që të devijohet për rikonstruksionin e shkollës Marigo Posio. Tani për t'u rikthyer përsëri te kjo pjesa e përmbytjeve, se duke vendosur të pjesën kryesore që ne pretendojmë të shmangim përmbytjet, thuhet që të japim dakordësi. E thashë në fillim të fjalës time, edhe unë jam shumë dakord që ne të investojë bashkia, qeveria dhe ne të japim mbështetje për të për të bërë të mundur që të mos përmbytet më qytetarët, rrugët dhe bizneset në të cilat ka pasur problematika. Por, rikthehem dhe insistoj, zoti Halili, edhe një herë, për të qenë korrekt, edhe për thashë, për të dhënë dhe unë votën time pro, në qoftë se juve do të më jepni një përgjigje definitive dhe do të bëni të mundur që të kem në dispozicion dokumentacionin tekniko-ligjor. Ky preventiv i nderuar është i pakundërfirmos. Kush e ka përgatitur këtë preventiv? Se ne do japim, janë 2.8 milionë euro, zotëri. Nuk janë 2500 euro që mund t'i ndanim edhe unë edhe ti nga rroga jonë edhe t'i vinim edhe të bënim një bamirësi. Janë 2.8 milionë euro të taksapaguesve vlonjatë, të cilat kërkohen të devijohen për këtë. Një e para, e dyta më thatë nuk është planshet dhe planimetri. Më vjen keq, po edhe kështu po ta lexosh në kokë të këtyre që na keni paraqitur thuhet planimetri e kolektorit të ujërave të bardha. Planimetri e kolektorit të ujërave të bardha. Nuk lexoj në ndonjë vend projekt i detajuar me zëra, me të tjera, me të tjera. Në qoftë se ky projekt është i depozituar diku tjetër, na thoni ky projekt është i depozituar në ministri, në ujësjellës kanalizime, nuk e di se ku. Kjo që na keni paraqitur janë vetëm planimetri dhe disa viza që normalisht ju teknikisht i lexoni, disa prej nesh mund mos ta kenë aftësinë intelektuale për t'i lexuar. Dhe unë kërkoj miqësisht që siç keni paraqitur këtë projektin e detajuar të shkollës Marigo Posio dhe preventivin e kundërfirmosur nga projektuesi, të na jepni dhe këto dy zërat kush i ka bërë këto zotëri, se ne do janë 2.8 milionë euro dhe për juve vetë se si do ta projekt, si do ta si do ta e bëni këtë procedurë prokurimi juve deri në 15 tetor ku ju nuk keni një preventiv të firmosur kush e ka përgatitur dhe një projekt kush e ka përgatitur. A është në pronësi të, të bashkisë Vlorë ky projekti? Po jo, ta dimë or zotëri, dimë dhe ne si të si të veprojmë. Se nuk kemi një përgjigje. Dhe ju kërkova edhe diçka tjetër që o e anashkaluat, o ndofta nuk u nuk u thelluat. A janë në pronësi të bashkisë këto zotëri? Se do hidhen lekët e bashkisë Vlorë. Mos janë mos janë në pronësi të ministrisë, mos janë të, në pronësi të dikujt tjetër. Këtë duam të dimë ne. Zoti Hoxha, faleminderit. Seksioni i pyetjeve ka përfunduar. Të lutem, inxhinierje, Ke diçka për të sqaruar lidhur me këto gjëra që kemi diskutuar deri tani dhe të lutem ta kalojmë votim, t'i mbyllim të gjitha komentet dhe diskutimet. Përshëndetje. Në lidhje për sa u përket pjesës së projektit, po, për sa i përket pyetjes për projektin, ajo që foli kryetari i komanduar është se është bërë një projekt tamam për gjithë pjesën e Vlorës, ku janë bërë investigime në terren, Dhe ne kemi marrë vetëm pjesën kryesore që na duhet për momentin, për pjesën e lotit që ne parashikojmë. Në pjesën duke e ditur që gjithë Vlora ka problematika në lidhje. Ja pra ja se do ta them. Ky projekt, ky projekt Po. Ja pra ja, ja ta them unë. Po pra ja Ja Ti Ti Nuk është se ke votuar ndonjëherë ndryshe nga ç'ke menduar. T'i përgjigjem pyetjes. Nuk do të thotë, nuk do të thotë se ti do të do të mbushet mendja me. O zoj, më jep preventimin e miratuar nga projektuesi dhe projekti të votoj pro. Do jetë flas. Do jetë flas, Ju jeni ai ku të bashkëpunimit. O zotri, do jetë flas. Edhe kujdes me termat e epiteteve që nxjerr nga goja. Në rregull. Po e, po e di unë nuk ka nevojë të ma thotë ajo, po përpiqem ata. Po ja pra ta I tha i thoi që ka vdek, e që në Kinë jo e tha, i ka ka vdek nëna, edhe ky muhabeti këtu kështu. Po mirë ata. Projekti, për sa i përket projektit, projekti ekziston, është në ujësjellës, biles është tenderuar. Po pra, po më lër të mbaroj, të lutem. Më lër të mbaroj, më lër të mbaroj. Po ja pra më lër ta mbaroj. Është është tenderuar disa herë në pjesën e ujësjellësit, por për mungesë të fondeve, sot që po e hedhim ne si bashki është sepse përveç një vendimi që është dhënë në VKB, që kalon gjithë asetet që janë të ujësjellësit për pjesën e KUB-së, i kalon bashkisë, prandaj po e tenderojmë ne këtë pjesë. Sepse sot momentalisht ujësjellësi nuk është më pjesë e bashkisë, kalon pjesë e ministrisë dhe ky projekt është hedhur në fillim nga ujësjellësi për pjesën e saj sepse ujësjellësi e kishte për detyrë më para për ta hedhur. Ky do kalojë si dhuratë për pjesën e bashkisë, është komplet projekti i përcaktuar. Po ja pra, është hedhur, po, ka ngri, është ngritur nga bashkia. Është ngritur nga bashkia grupi? Po pra. Po, është ngritur. Është ngritur komisioni, është ngritur komisioni nga bashkia për marrjen në dorëzim të pjesës të kanalit. Ka kaluar, po, biles, ka kaluar, keni, keni votuar dhe në këshill për pjesën e VKB-së. Zot, Po, po sa po o ta Tirdi. tha pra, që është është në pronësi. Se është në proces. Ore, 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 kaq e thje, o Tirdi, po kaq e thjeshtë është mo. Ka kaluar pronësia me ka kaluar pronësia te bashkia dhe ujësjellësi duke qenë se e kishte projektin gati e, e dha me gjithë kostum, i dha dhe projektin. Ja kaq e thjeshtë është. Është projekti, e kemi verifikuar. Po zoti Leskaj, E nderuar kryetare, mundem, nëse mundem. Kalon me gjithë projekte kanalizimi. Atëherë faleminderit. Faleminderit zonja kryetare, mund t'ua shpjegoj. O o zoti Hoxha, mund t'ia shpjegoj pak. Mund t'ua shpjegoj një minutë. Atëherë ne e dimë të gjithë që kur kemi shira me intensitet të lartë, kemi përmbytje në disa zona të qytetit. Një nga këto zona është dhe zona e Albano Rominës. Tani, po, po, një, po një minutë. Atëherë, zoti. Kanalizimet, të gjitha kanalizimet e ujërave të larta të qytetit dhe në çdo bashki janë pronë e bashkisë. Po, po duro, burrë, duro. Të gjitha kanalizimet e ujëra të bardha në çdo bashki janë pronë e bashkisë. Është bërë një gabim që në vitin 2015 që këto kanalizime kanë kaluar tek ujësjellësi. Ujësjellësi nuk është i licencuar për gjitha kanalet e ujërave të bardha. Dhe kur kam qenë unë në atë detyrë, kam kërkuar disa herë që të kalojnë në pronësi të bashkisë, siç janë në të gjitha bashkitë. Sot që flasim ne aktualisht, është vend, është kaluar, ka kaluar pronësi të gjitha kanalizimet e ujërave të bardha të qytetit. Dhe këtu del e fjala e lind e drejta dhe bashkisë për të tenderuar dhe për të marrë përsipër për përmirësimin e, e përmbytjeve të qytetit. Tani, disa nga problematikat që ka kur kemi shira me intensitet të lartë janë janë zona e fabrikës çimentos, zona tek tek kisha, zona tek Albano Romina dhe te dy kalimshi i universitetit. Një nga problematikat më kryesore është zona Albano Rominës. Me bërjen e këtij investimi dhe këtyre kolektoreve, se nuk e lejua dhe inxhinierën, se është një nga inxhinierët më të mira, unë me inxhinierën kam punuar te ujësjellësi. Prit, prit i dashur, prit, prit. Prit. Ky kolektor, sot që flasim ne, ky kolektor është me një dimension 500. Me projektin e ri, ky kolektor është 2000. Pra, prit ore ta mbaroj dhe një herë burrë. Kur të mbaroj, bë pyetjen. Unë të lash, fola unë kur folet. Po. Tani, këto projekte kanë qenë depozituara tek ujësjellësi përveç këtij loti, edhe për zonën e kishës, edhe për zonën e dy kalimshit të universitetit, edhe për, për zonën tek Omonia, janë projekte të gatshme të cilat janë kërkuar disa herë nga qeveria për të për lobuar për të marrë fonde. Ky projekt ka pasur disa probleme dhe dhe janë bërë përmirësimet e duhura me sa mora vesh dhe nga inxhinieria për të zgjidhur gjithë problematikën që është tek Albano Romina. Ky projekt nga dimensioni 500 2000 zgjidh gjithë zgjidh gjithë problematikën për këtë zonë. Dhe, dhe për lotet e tjera, për tek universiteti, është i njëjti me fjalë dimension me 2000 për për zgjidhur gjithë problematika ku ka shira me intensitet të lartë. Pra, ftoj gjithë kolegët ta miratojnë këtë projektvendim se është në shërbim të qytetarit për të eliminuar një pjesë të përmbytjes kur ka shi me intensitet të lartë. Faleminderit. Fjala për zotin Moçka. Atëherë, mm, nderuar kryetare dhe të nderuar këshilltar, përtej de... O, o Grigor, a ka mundësi të... Përtej, përtej debatit dhe edhe ngarkesës politike, që është më se normale, në fund fare duhet edhe të hidhet, po ka politikë se e filluat me politikë, duhet kërkoni falje e tjerë me radhë. Po unë sa fillova diskutimin dhe u dëgjova, u respektova të gjithë. Kur të fillosh të respektosh Atëherë, gjëja pozitive përtej debatit dhe ngarkesës politike, gjëja pozitive është që të gjithë këshilltarët janë dakord, janë dakord me qëllimin e këtij investimi dhe me këtë investim. Domethënë të gjithë e shprehën si pozitë si opozitë që ky është një investim i mirëpritur, i shumëpritur dhe që do të zgjidhë një problematikë të mbartur shumëvjeçare në Vlorë. Duke u nisur nga ky këndvështrim pozitiv, u kërkuan pastaj disa sqarime juridike, po gjithmonë me bon sens që të sqarohen, të votojnë dhe këshilltarët e opozitës dhe këshilltarët tanë, të cilët i kanë ato pikëpyetje, u kërkuan disa sqarime që të jemi të gjithë të qetë por nga ana tjetër të jemi dhe të garantuar që ky projekt do zbatohet. Pra, mos të jemi vetëm ne të presim, por edhe populli që tashmë po e dëgjon, gjithë qytetarët vlonjatë, ta ketë një lloj garancie që ky projekt do vejë deri në fund dhe do japi zgjidhje të çështjes. Duke u nisur nga kjo garanci pozitive, atëherë është e mirë që t'i shikojmë të gjitha në bon sens dhe ta kërkojmë dhe të gjejmë atë zgjidhjen, që çfarë do të thotë. Unë nuk mendoj se mund të pengohet një projekt i tillë Pse projekti ka qenë te kaseti, te rafti i ujësjellësit dhe pse nuk ka qenë te bashkia? Në qoftë se duhet ta shikosh ka zgjidhje juridike plot, një marrëveshje mirëkuptimi apo një akt dhurimi. Dhe tejkalohet. Dhe flas tejkalohet se kur është bon sensi nuk ka arsye pse mos votohet dhe të dy administratat ta tejkalojnë këtë ngërç juridik megjithëse inxhinier inxhinier po inxhinieria më duket më tha më parë që ka një akt dhurimi. Pra tejkalohet kjo si ngërç. Për sa i përket, më falësh, për sa i përket ë pronësisë, ka qenë po ky këshill, po ky këshill që kemi debatuar fort para disa kohësh, nuk e di, ndoshta disa muajsh, ku kemi miratuar një projektvendim që rimerrte gjithë KUB-të mbrapsht. Pra është ajo që Çimi tha i në mënyrë. Ë ishin transferuar ujësjellësit të Vlorës me një projektvendim, por ndërkohë i takojnë me ligj bashkisë si kompetencë. Dhe ne e kemi miratuar një akt, një projektvendim ku pronësinë e të gjithë KUB-ve të Vlorës e ka Bashkia Vlorë. Normalisht i takon administratës të bëjë gjithë inventarin e gjësë, që do të thotë ku fillon e ku mbaron, ku ishte shqetësimi i këshilltarëve, ku fillon dhe ku mbaron, por Aty, në ato skicat, planimetritë, projekti, quani si të doni, në terma të ndryshëm, është e përcaktuar se ku do të ndërhyhet. Dhe kudo që ndërhyhet është KUB, dhe kudo që ku është KUB, me projektvendimin që kemi miratuar është pronë e bashkisë. Pra dhe ky ngërç juridik mund të tejkalohet, meqenëse është bon sensi. Për sa i përket pastaj anës teknike, është projekt, s'është projekt, atë e dinë mirë teknikët që do e prokurojnë, si inxhinierët që e kanë bërë, por dhe ata që do e prokurojnë. Se me aq sa di unë dhe si titullar institucioni, ka një dosje Ka një dosje prokurimi ku fillon nga A-ja deri te Zh-ja dhe ku projektet janë detajuar, kur autoritetet kontraktore kur kanë paqartësi të kërkojnë dhe gjatë fazës prokurimit qartësime, ku çdo gjë duhet të jetë e qartë çfarë do bëjnë dhe ku do ndërhyjnë, ka nene në kontratë që të lejojnë pastaj siç e përmendi dhe kryetari në detyrë, që mund të ku ka pasaktësi fakti nga projekti mund devijohen në tot përqindje, pra janë të gjitha çështje që i rregullon legjislacioni shqiptar dhe asnjeri nuk mund të eci duke tenderuar diçka se nuk të la as as APP-ja nuk të lë me një ankimim, të prokurosh e të tjerë me radhë. Unë mjaftohem me fjalën e teknikëve përgjegjës që janë inxhinierët që më thonë që ky është një projekt i saktë i zbatueshëm. Në qoftë se pastaj duam që atë bon sensin që kemi të gjithë ta diskutojmë në vogëlsira është s'është projekt hajt ta diskutojmë por do të jetë një diskutim pa fund. Por i rikthehem përsëri situatës në fillim. Meqenëse bon sensi është nga të gjithë dhe meqenëse i vjen në ndihmë qytetit të Vlorës të tejkalojmë vogëlsira, të tejkalojmë dhe debatet politike, po, po i pranojmë të gjitha dhe gabimet e mëparshme, nëse duan këtë dhe hajt ta votojmë dhe të tregojmë që të gjithë u bashkuam në dobi të qytetit të Vlorës. Faleminderit. Kalojmë votim pro. Është një projekt në të mirë, në interes përtej të majtës dhe të djathtës, është në interes të gjithë qytetarëve të Vlorës. Përmbytja është një problem kronik i këtij qyteti. Le t'i japim mundësinë kryetarit të ri dhe administratës, të cilët kanë marrë këtë iniciativë për ta bërë. Faleminderit 30 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Faleminderit për mbledhjen e ditës së sotme, takohemi në mbledhjen e radhës. Faleminderit.